Ne kemi pasur një luftë jashtëzakonisht shumë të madhe për të bërë një ndarje të realiteteve. Një luftë që ka qenë luftë e brendshme e punëtorëve të radiotelevizionit të Maqedonisë. Luftë që nuk mund të kuptohet nga njerëzit jashtë që realitetin e shohin unë jam I barabartë me Maqedonasin dhe kështu duhet ta shohim realitetin jonë, ne nuk jemi të barabartë dhe kjo mosbarabarësi shkohet edhe në servisin publik. Qoftë nga mënyra se si ne emitojmë programin për momentin, qoftë nga orari, qoftë nga të punësuarit që janë brenda, që dal nga dal gjërat po shkojnë drejt përmirësimit, po ende ne jemi në fillim të atyre gjërave. Në fillim ne na thanë që kur dolën aferat e opozitës, por edhe nga shoqata e gazetarëve të Maqedonisë, nga drejtuesit e saj, ne kemi pas shumë mbretje si Radio Televizioni Maqedonisë për një mënyrë të pabalancuar të informimit të qytetarëve për gjërat e caktuara që ndodhin në këtë shtet. Dhe unë nuk e di se ku SHGM-ja apo dhe shoqatat e tjera e shohin të mosbalancim. Kur programi I parë dhe I dytë në fund fundit, nëse I merr edicionet informative, nuk kanë asgjë të përbashkët me njëri tjetrin, qoftë në mënyrën e konceptimit të lajmeve që ne japim, qoftë në mënyrën e konceptimit të atë që përbën lajm për popullatën shqiptare në Maqedoni dhe atë që përbën lajm për popullatën maqedonase në Maqedoni. Ne kemi pasur një ndarje të këtyre koncepteve të botë kuptimit, po flasim vetëm për pjesën informative se aty është askush nuk merret me këngët, po të gjithë merren me atë pjesën informative. Ne kemi një problem tjetër të brendshëm. Parat që jepen për Radio Televizionin e Maqedonisë jepen tamam ashtu siç na konceptojnë të gjithë për kasën e përgjithshme të Radio Televizionit të Maqedonisë. Në asnjë ligj deri tani nuk është definuar se sa nga këto para do të shkojnë për këtë programin e dytë që I mirë apo I keq si është ka rolin e tij më specifik në botë. Unë nuk e di cili televizion tjetër në botë emiton 6 gjuhë. Ne kemi program në 6 gjuhë. Të gjitha 6 gjuhët kanë specifikën e tyre. Nëse mua më duhet kamera, në të njëjtën kohë, njëta kamerë I duhet edhe vlefëve, edhe romëve, edhe boshnjakëve, edhe të tjerëve që janë këtu. Dhe mua më duhet 6 fish më shumë resurse, 6 fish më shumë makina, 6 fish më shumë montazhe për të mbushur pikërisht të pjesë gjysmëmorshe të programit që kanë të gjithë. Dhe këto para do duhet ashtu siç kërkon gazeta që të jenë të definuara sakt për mediat në gjuhën shqipe dhe këto para qoftë me tani si është aktualja, qoftë me nuk jam pro fare, absolutisht jam kundër me atë sistemin e kombinuar nga buxheti dhe nga taksa radiodifuzive. Qoftë edhe inshallah bëhet propozimi I Ivan Hojtit që ne të na ndahet para të sigurta nga buxheti I qytetarëve, se nga parat e mia të ndahen për të televizion publik, atëherë duhet shihet mekanizmi ligjor një ndryshim I rëndësishëm në ligjin për media, ligjin aktual për radiotelevizionin e Maqedonisë, që ne të ndahemi pavarësi financiare e servisit të dytë. Nëse programi në gjuhën shqipe dhe të gjithë serviset e tjera ose ndahet siç ka një propozim BDI-ja, të ndahet 24 orë vetëm në gjuhën shqipe dhe të ndahen nacionalitetet e tjera, ose edhe kështu siç është, ka pavarësi financiare, ne ju garantojmë edhe pavarësi në të gjitha aspektet e tjera të programit. Por nëse unë varem në këtë moment se si do të veproj drejtori I Maqedonas, nëse unë varem nga disponimi momental I tij apo nga disponimi im momental se si do të qasemi një problemi të caktuar, ne nuk kemi bërë asgjë. Dhe bëhet një ligj për media para se të bëhet ky ligj I ri, unë prandaj kam frikë nga ligjet e reja që bëhen pa u konsultuar njerëzit e vërtetë të kësaj sfere. Nga këto ekspertët, se këtu gjithë ekspertët u bën. Nga këto ekspertët e mëdhenj, partia këto media, ne na vijnë ligje të këqija dhe një ligj I keq është ai ligj që I pamundson pas kaq viteve, unë nuk e di arritja më e madhe ishte ai në shkrimi I lidhur I drejtorit dhe zëvendës drejtorit shqiptar. Asnjë gjë nuk mund të merrej vendim në këtë televizion nëse për atë nuk nënshkruante zëvendës drejtorit shqiptar. Tani e di çfarë është zëvendës drejtorit shqiptar. Thjesht një miku im kaq, nuk ka asnjë kompetencë ligjore po flasim. Absolut. Dhe nëse ne me ligj menduam të bëjmë një ligj të mirë, për të mirë të këtij radio televizioni publik që po merret kaq shumë në përgoj dhe që po kërkohet pavarësia e tij dhe ne ja heqim firmën e thjesht që është mënyra e vetme e kushtëzimit I pjesës shqiptare të këtij programi, unë nuk e di se çfarë kërkojmë të drejtat të shqiptarëve. Në fillim